Djelmoshët e rinj që u arrestuan me 26 dhjetor, jo që nuk janë në shtëpitë veta, por edhe familjet e tyre po qëndrojnë sikur të jenë të burgosur në shtëpitë që tani më janë jo funksional. A dëshirojmë ne si shqiptarë që këto familje të paktën me ndihmën tonë të ja zbusim dhimbjen grave dhe fëmijëve duke ndihmuar që edhe këta të vegjël të kanë një shtëpi që nuk i lak shiu. Organizata veteranëve të luftës ka marrë iniciativë për ndërtimin e shtëpisë së Faton Hajdarit, ku edhe ju mund të drejtoni te organizata veteranëve të luftës çdo ditë nga ora 10 e deri në orën 13. Që të jeni pjesë ndihmës që nesër fëmijët tuaj të krenohen me prindërit e vet, se kanë ndihmuar disa të varfër të hjekur nga koha që janë pa baba dhe pa burrat e tyre. Ndihmoni për ata të cilët nuk kanë. Faton Hajdari ndodhet për momentin në bugën qendrore të Bagradit me 9 shqiptarët e tjerë. Ne si organizatë e veteranëve të luftës, shtëpia ku jetonte Faton Hajdari me bashkëshortën dhe fëmijët e tyre, shtëpia ishte e rënuar gati së plotësisht dhe ishte e ngjashme me ato që po i shohim në televizionin e Kosovës nëpër Kosovë. Dhe kështu ne morëm një iniciativë për ndërtimin e shtëpisë së re, iniciativë kjo që u përkra edhe nga komuna, edhe nga donatorët vendorë, depot me materialin ndërtimor, dhe shtu në shfrizoj rastin t'i falimendroj të gjitha ata që kontribuën ndërtimin e shtëpisë Fatonit nga komuna, depot e materialin ndërtimor në Preshev, në përgjësi e në veçanti një falimendrin posaçëm për shoqatën humanitare të Luginës Preshevës me Selinës Visër, e cila ndërtimin e shtëpisë Faton Hajdarit e ndimoj me 10.000 franga. Shoqata në ka dërgu edhe një telegram, pasi që ata nuk kanë mundësi të marrin pjesë, e ne do të lezojmë. Shoqata humanitare Lugina Preshevës me Selinës Visër, telegram. E nderuara familje e Faton Hajdarit, familje të dëshmorëve, familje të burgosërve, të nderuar pjesëmarrës zonja dhe zotëri. Me këtë rast të dorëzimit të shtëpisë familjes së Faton Hajdarit, ju dërgoj përshëndetjet tona të përzemërta nga kryesia e shoqatës humanitare Lugina Preshevës me Selinës Visër. Në pamundësi të jemi fizikisht atje në mesin tuaj, ne po dërgojmë këtë telegram urimi, këto fjalë të shkruara shumë më mirë do t'ua kishim thonë vetë atje, por ja që kështu e paska gurbeti. Por ashtu, si thonë një fjalë popullore, me trup, nuk jemi me ju prezent, por me zemër, si gjithmonë, edhe sot jemi në mesin tuaj. Vjen shumë keq që po ashtu Fatoni dhe shokët e tij të burgosur nga Preshevë nuk kanë mundësi që sot të jenë prezent në mesin tuaj. Në këtë rast, me anë të këtij telegrami, ju bëjmë apel të gjithë subjekteve kombëtare dhe atyre ndërkombëtare që të bëjnë çmos që këta gjem shqiptar të Preshevës më aftë lirohen nga burgu. Nëse secili nga ne bën diçka për gjem tonë të burgosur, për familjet e tyre, për gjithë ata që kanë nevojë, për ndihmë ne nuk do të mund të na nënshtrojë kurfar padrejtësie dhe shumë shpejt do të jemi një popull i lirë i bashkuar. Me këtë rast falenderojmë gjithë donatorët e humanistë shumë, falenderojmë koordinuesit e punëve të cilët bashkëpunuan në mënyrë që shtëpia Fatonit të kryejë sipas planit të projektit të paraparë. Zoti i shpërblet gjithë ata që dhanë ndihmë dhe u angazhuan për ndërtimin e shtëpisë së Faton Hajdarit. Të dashur vëllezër e motra, pjesëmarrës te këtij momenti shumë human, ju njoftojmë se shoqata humanitare Lugina Preshevës nuk do ndale vetëm me këtë shtëpi. Shtëpia e re e Fatonit është e para shtëpie e cila po shënon një etapë të re në këtë anë. Faton Hajdarit dhe familjes së tij urojmë fat e trashëgimi me këtë shtëpi të re dhe në këtë rast apelojmë që të mos ndalemi, por do të vazhdojmë ndërtimin e armërisë tonë. Ju njoftojmë se para 2 javës kemi iniciuar projektin e dytë
për ndërtimin e shtëpisë lëftëtarit të UÇK-së UÇM-B zotrit Burim Fazliut nga fshati Miratoc. Në fund ju përshëndesim dhe njëherë të gjithëve nga zemra, kurse familjes së Fatonit dhe gjithë familjeve të burgosëve ju dëshirojmë kthimin e menjëherë të gjendjeve të tyre në familje. Zoti bekoft gjithë popullin shqiptar. Zvicër 15 tetor 2009, kryesia shoqatës humanitare Lugina Preshevës, kryetari Shaj Bajram. Tash haqës kemë vire në fund tja dërzoj e qesët zonjës e Fatonit. Në përshëndes në fjallën, selam aleikim. Jem inderu edhe në emën të gjithë familjarëve, edhe të invalidëve, të gjithë shqiptarët këto. Faleminderaj shumë për punën që e kanë bënë shoqata nga Zvicra edhe shoqata të në Preshev, e u vëllës. Inshallah edhe të në tonë nuk ndalin këto, po i oroj edhe ati në Burgos në Samash, shpejt të dalin pej burgut e të vinë në shpe të fëmijave të gëzojnë. I faleminderaj edhe do të abojmë apjën e derës me e drëzu qelqët zonjës. Do t'ja drëzojmë djallit Fatonit. Hajde magë në gjithë, hajde s'ka bashkë. Hajde magë në gjithë. Hajde. Po, faleminderit, jam e gëzuar shumë, me gjithë se burim nga nuk e kam, po vetë se inshallah po Zoti vjen sa më shpejt edhe ai. Ne për shtëpinë jam shumë e gëzuar, falenderoj të gjithë ata që na kanë ndihmuar, falenderoj organizatën e veteranëve të luftës edhe gjithë të tjerë që na kanë ndihmuar, Zoti jafshë blet.